Disa gjytës u bën protagonistë një aventure të pabesueshme në brigjet e Hawajit, teksa notuan për krah një peshkaqeni të bardhë, që besohet se është një ndër më të mëdhenjt. Peshkaqeni, që është i gjinisë femër dhe që njihet ndryshe me emrin Deep Blue, u shfaq në mënyrë të papritur në Oahu dhe gjytësit vendosën që të notonin për krah saj. Peshkaqeni i bardhë Deep Blue mendohet të jetë të paktën 50 vjeç dhe peshon 2.5 ton. Shfaqja e peshkaqenëve të bardhë në Hawaii është një fenomen i rrallë, duke qenë se në ato brigje uji është i ngrohtë. Deep Blue, që ka edhe një profil në Twitter dhe që ka qenë subjekt edhe një filmi dokumentar për para disa vitesh, kohë më parë është shfaqur edhe në ishullin Guadalupe në Meksik.